sheshi Skënderbej ka qenë dëshmitar i kësaj ngjarje. Komiteti Qendror i Partisë së Punës të Shqipërisë, Këshilli i Ministrave i Republikës Popullore të Shqipërisë dhe Prezidiumi i Kuvendit Popullor të Republikës Popullore të Shqipërisë njoftojnë me dhëmbjen e pikëllimin më të madh sekretari i Këshillit të Ministrave Josif Visarionovic Stalini vdiq në 5 mars në ora 9:50 të mbrëmjes pas një sëmundje të rëndë. Për herë të parë në Shqipërinë postkomuniste vihet në krye të vendit një parti opozitare. Ajo ishte shpresa e vetme e të gjithë shqiptarëve. Zonje, zotri, qytetarë të Tiranës, gëzuar ditën e madhe! Më keni sjell këtu me 7 policë. Kanë refuzuar të vi këtu. Nuk janë thirrur në hetësi për Amizalin fare. Kur ishte 8 vjet ministër, nuk kam paraqit rrezikshmëri shoqërore. Gjatë periudhës tranzicionit, nuk kam gjatë periudhës demonstrateve, nuk kam paraqit rrezikshmëri të theksuar shoqërore. Tani që jam mbi rrugë, nuk paraqis rrezikshmëri të theksuar shoqërore. Në qoftë se flitet për privilegje, në qoftë se flitet se to që kanë rrezikshmëria e theksuar shoqërore, qeraja etj., edhe gjoja kanë blerë disa grepa peshkimi, po unë di që grepat nuk rrezikojnë shoqërin, rrezikojnë vetëm peshkin. Por një gjithë tjilë, që thotë Zotit Dofte, se pas ka ish ministra, që pas kanë marë nga 2 milion dolar, nuk është as pak e rëtet. Dokumentari është një specie krejt tjetër nga filmi artistik. Është i pakufizuar në kohë. Regjizori mund të xhirojë sa të dojë dhe kur të dojë. Ai e kap dramën, nuk e krijon atë. Dokumentari e kap marrëzin, nuk e shpik atë. Dhe është fantastike të shikosh 97-ën, pikërisht me syrin e dokumentarit dhe të krahasojmë pak vite më pas dhe të shohim se sa të marr pas kemi qenë, se çfarë drame ka kaluar Shqipëria. Pikërisht këtë gjë na solli regjizori Sajmir Kumbaro me dokumentarin e tij, Një Ciceron për historinë. Faleminderit që erdhët sot për ta zbërthyer pak këtë veprën tuaj të fundit, që vjen pas të themi 10 vitesh që keni bërë, që keni bërë një cikël dokumentarësh për heronjtë e Shqipërisë. Tani vim me një lloj heroizmi antiheroizëm. Okay, si u cilësoni ti? Një kohë të mirë mbas ndryrimit të sistemit, ja kushtova dokumentarit se nuk po çaja dot në film artistik. Ti të themi artistik tashmë. U bë sebep pasi realizua në 92-shin vdekjen e Kalit. Pas vdekjes Kalit. U bë sebep një amerikan, Shelly Markov, i cili më dha mundësinë për të po xhiroj ndërkohë një film për Kosovën. Atje jam lindë, atje do vdes. Edhe ai po më shifte nga mrapa si montoj, si punoj, që është tek, sepse aparatura ishte e ti. Edhe mas një atë 2-3 ditës më thamë, okej, okay, që të bashkëpunojmë bashkë. Tha shumë, po më këna i si. Edhe ullë, edhe i pam, i prerë, vuri kushtet e veta, ne i pranumë, unë dhe Raimond Danelku, Roland Gjoza, Spartak Papadimitri, Arjan Negro, u kryumë një grupë dhe se cili gjironte në sapë vetë. Një dokumentar në muaj, po të bësh 12 dokumentar në vit, nuk janë pak. Kështu që u kriju një pasuri. Një pasuri që sot gjendet në arkivin e filmit, personazhe që me gjithmonë ndjapin diçka nga pasuria e tyre. Pra ndryshon edhe këndi i vështrimit. Sigur, deri atë ne ishim lëshuar edhe në filmin artistik mbas prostitutave, drogës, gjërat negative se kështu na pëlqejnë të huajt.
Shijet e mia janë ndoshta vin nga shekulli i kaluar, janë çik më tjetërsoj domethënë. Unë dua, nuk dua gjërat pista. Nuk dua si thosh të transmetoj mesazhe negative në publik. Edhe keqe luftohet me të keqe, po unë nuk kam qef, nuk më pëlqen. Kështu që ju përkushtova sidomos filmit dokumentimit të ngjarjeve të asaj kohe. Një lajm i rëndësishëm është një dokument, është një ngjarje, është një fabul nga cilën ti mund të bësh edhe film fiksion po të kesh dëshirë. Ato që unë pash tek Ciceron për historinë, ishin disa momente që i kisha parë më përpara nga arkivi juaj privat dhe isha shumë kurioze tani kur më thatë që pikërisht arkiv do ta shfrytëzoj dhe do ta fuste ky dokumentar Ciceron për historinë. Shikoj disa materiale filmike që janë vërtet shumë të ralla dhe thash si do t'i kompozoj këto Sajmir Kumbaro në një dokumentar. Si do t'a përdori pretekstin e kinostudios për të treguar një histori të Shqipërisë nëpërmjet materialeve arkivore? Ky është edhe qëllimi i filmit. Unë përgjithësi punoj në grup e para punës mos harroj eksperiencën, kam 45 vjet regjisor. Eksperjenca është një element shumë i rëndësishëm për një njeri, qoftë ky mjek, inxhinier. O mund të jetë e dëmshme kur do të bësh diçka të re? Eksperjenca? Po. Apo jo. Eksperjenca është pjesë e përvojës. Përvoja nuk është kurrë e dëmshme. E dëmshme është sikur gjithë detyra e regjisorit. Po ndonjëherë njeriu do të ikë përvojës, për të qenë i lirë prap, për ta nisur nga e para. Unë hyk ato specie, megjithë që nuk kam parametra kufire. Unë po më thamë mundja kështu e bëj kështu si thotë. Atëherë mendja ime. Cilat janë ato sekrete nga çfarë duhet hiqe dorë dhe çfarë duhet i Jo, edhe këtu. Çfarë gjuhë duhet zgjidhje? Po të shofësh filmin, filmi ka një fabulë, është gati gati dokufiksion. Se vetë dokumentari ndahet në disa gjiri. Unë gjeta bashkë me Roland Gjozëm, i cili për fat vitin që shkoi erdhi këtu, ai ja propozova, "Kum kam gjithë arkiv, hidhi një sy." Ai e pa u ngacmu shumë. Dhe thash, "Hajta organizojmë këtë." Të gjithë thonë, t'jarrëfejm publikut nëpërmjet një historie. Sepse ç'është kinemaja? Kinemaja është rrëfim, rrëfim dhe vetëm rrëfim. Ju e keni të vështirë që të shkruani vetë një tekst, zakonisht skenarët tuaj janë shkrimtar, janë skenaristë të tjerë. Tash po ta hapim këtë kapitull, do të zgjatet kohë. Jo, që ju ti, jo, po dua të di vërtet se si e ndërtoni një. Jo, un jam mësuar në një stil dokumentareske. Thash përvoja. Zakonisht kam punuar me skenaristë me përvojë të kinostudios. Nga cilët kam mësu shumë. Për shumë, bashkëpunosh me Nexhati Tafën, me Kiço Blushin, me Peçi Dadon, me Qamil Bugjenin. Qamil Bugjenin, unë e kam bërë skenar me Qamil në bas një romani. Dhe gradualisht, se ne nuk kishim shkollë të mirë fillë kinematografie, unë mos haro se kam arru për aktor, pas ta ju dërzova regjiz filmit. Po, po. Dhe ne ishim një familje gigante në kinosa, 680 vetë. Nuk kishim gjelozi me njëri tjetërin. Vida i të ofroj Kiço Blushin, thonë dhe kam një skenar të tillë, ku dhe dhe sy, po të pëlqeu mere. Skenari filtrohej disa herë në për komisione, nuk mund të hyshe në skenar se më pëlqen mu, sepse du të bëhem regjizor i shquar. Jo, s'kishtë e kështu, do më të... Jo nga ana ideologike, po se po, po flasën për cilësit estetike që transmiton dhe filmi. Kur binde i komisioni, që ti ditë bësh film artistik, atëherë t'jepshin titullin regjizor i kategorisë 3, shkalla me ullët. U detyrova, bëra mas 2 vjetësh ka ardhur Kiço Blushi në vitin 1978, thot kam një tregim të Dhimitër Shuteligjit, Baltra vetë Myzeqes, 2 faqe. Intrigoj, Kiço e kështë kërë skenar, ma dha, e lezova, në rinia do film action, do film... Me gjithë dhe më nga smoj shumë më i, sepse kishte mesajet fuqishme prapë. Për të gjithër një pikë takimi mes këti subjekti, koncert në vitin 36 dhe stili tuaj apo prirjes që ju keni shfaqur në kineman shqiptare edhe me dokumentarin, për ta lidhur me ato që me punën tuaj më të fundit, sensin tuaj kritik. Natyrisht koncert në vitin 36 është një frym e fort kritike për monarkin, por e dukshme dhe për kohën që jeton të Shqipëria në vitin 78. Kur filmi edhe sot. Historiani dhe kamelonët gjithashtu, për mendimin tim një nga filmat më pak të përmendur, të lakuar, por një film i mrekullueshëm. Ka qenë më i mirë. Ma prishi fotoçami. Atëherë, dua të them zoti Kumbaro, kjo fryma juaj kritike që na vjen te ky dokumentar bruto, e drejtë për drejtë, e vërtet, me ato që tregon kamera. Kamera nuk gënjen në këtë rast.
Do t'u kërkojmë dhe në një amane? Po, nuk do t'ishte keq, do knasje i mileti. Bërëm nga shpijin me zotin nën perfekt, e zotin kryetar, kam therë një shelek për zotrin tuaj, ju presonde dhe ju zotin shazuar. Par dit me ju kjo vazhën lalë. Po të shef keni të fut një hund pun të qeveris. Shikoni orbun e ndujse, vallahi do t'gjeni belan. Po ne për togën në erdhëm. Qeveria ka shpallu në gazetë sot në jap tokë. Ta dim se ku do shkojmë ne që po shpërngulim. Te marqoni ju. Po, sa plen e ngërmullut. Që ti bësh, e ka përkollaj mileti. Mjallo, mushe me ujo pëshur vete. A, s'kam që bëj. Kjo ndërtua që kur erdi historiani parë. Për sa më dhatë, aq mund agapitemu. Që të vi uji, duen tupa dhe një tullum. Gjaj ku të dush. O bëj ujin t'gjithet për pjetë, o këthe parat. Zote nëm prefekt, gëlqeria nuk del për të gjitha pëmët. Ly nga na e dukshme. Se mas historiani do t'i si dhe trotu. Pa, pashë. Bukur Zenelbej, eh? Ja, iki këto me të budhar së skale zetë, s'kem e s'kine ma këtu. S'prish punë, mor Zenelbej. Mjafton që historiani të kujtoj se edhe këtu është Oksident. Nuk thushit që në e solde nga prefektura. Pa ta fat, që mëra një kamera ndorë, dhe nuk kam pushu, unë i kam arkiv, se ajo që keni pa ju në këtë film është 1/10. Për shumë, po të bësh një film, vetëm për bulevardin, dëshmorët e kombit, të fillosh, të atregosh historinë, si kur të jetë goja i bulevard, unë kam me 10-10 minuta film të gjiruar dhe me njare, jo plakat e gurit. A i bulevard është një dëshmitar, që po të ketë goj fletë sa të duash. Që është nga të ndërtimi i ti, që ndërtu në konë Italisë, deri sot që është vërë sheshi, sa të e ka zëmërën, sheshi math, aty që mu nuk para më përqenë, a i sheshi, nëse me shaka thëmë, duke si taraca palatit tim. Sheshiri. Sheshiri, dhe. Personalisht nuk pëlqen. Nuk e krasoj me fotografit e vjetra, pa i të sishin budalim. Qërë ka që nuk shkohen? Qërë ka që nuk shkohen? Nuk pëlqen, nuk mje përshin impulse pozitive, kërë e shofë. Shkohen, ka thëmë Shakespeare i bukur, e gjithë bota, thot, është një skenë ku burat dhe grat janë aktorë. Ne jemi aktorët, skena është dekoret që në rrethojnë. Shofim shëmtira që në rrethojnë. Aty diku, aty afër kishës, katedrales ortodokse ngrihet një pallat betoni si horror. Një Tiranë intime, që kishte një popull, që quaj populli i Tiranës. Sot, unë e kam thënë dhe herë tjetër, më duhet popullata e Tiranës. Ciceron për historinë merret edhe me këtë pjesë të historisë së Tiranës, se si ajo u transformua me atë rrjet të kioskëzimit përgjatë lanës, parku të rinia, zgjerimi i pafundësisht i Kamzës etj. Ma është dhe tjetër shëmtim. Pra, jemi sërish te ky dokumentar. Po, i kujtoj për njerëzve. Sepse njerëzit harrojn shumë shpejt duke ne. Sidomos Brezili nuk e di fare që siç ka qenë deri në 97-ën aty. Në 99-ën filloi heqja e kioskove. Në dhjetor të 99-ës unë për fat kam xhiru kioskat e para që u hoqën nga qendra. Filloi të marrë frymë qyteti. Pastaj u morë Lana, që ishte një tmerë, një qëndër infekcioni, pas taj parku Rinia. Në më dhe në ky qytet ka heqë shumë. Po të rrim të këpjesa e transformimit të mëdha, e betonizimit të Tiranës, për shumë bu mua më bëm për shtypje, se si ju për ta dokumentuar këtë pjesë, intervistoni një person që ka qënë 100% e faktorit transformues. Kush ishte ky? Mitat Avari. A i ka qenë drejtori për gjithësëm i policisë. Jam shumë dakord. Për një minutë. Mitat Avarin e takoj kretë rasisht. Ajo është një episodi gjëru rasisht në Likeliqeni. Unë e kam mikë. Dua të di kriteret që ju keni për të përzjedhur dëshmit e njerëzve. Jo, atëre e vetë me dëshmi që mund të fliste, thaman, ishte kjo njëri, i cili mbajti gjithë peshën kërësore për, nuk është e kolaja, të prishe kioskat, të prishe, se ishin më kioskat. Ishin biznese. Ishin ndërtime, ishin betonizime, ishin bizneset fuqishme. Ate e kam shtetë shumë i Lirë Meta, në atë kohë kryeministër. Në dhe, unë jam abitë se si kjo njëri mori për sipër një barë tjilë, sepse më shohero se ishte më filmas, në më dhe në dy vjetë kështë e që këmë arruë në 97, një armët... Po pa tjetër, mund të bjenë gjakë për një aksion të shëqërorë. Edhe aje mori për sipër, unë thashë vetëm të rego si drejtori i policisë në tërtimore. A që ke bërti? Edi Rama ka dhonë pa dyshim kontribut, por si që thot e i vetë, që nuk ishte një lopat bashkia. Nuk ishte asë një eskavator, asë një mjetë për të shkatëru këto mërzira.
Kështu që drejtoria, autoriteti i policisë ndërtimore, bashkë me kryeministrin asaj kohe, sigurisht duke pasur në krah edhe Edi Ramën, që i dha një suport, kontributin kryesor nuk tha e kam unë, që ai e ka, padyshim, po e ka pushtetja asaj kohe që më mbështeti mua për të pastruar Tiranën. Këtu më duket i, sepse unë do kalosha ke kjo, se unë duan gjithë një dojë, duhet një pretekst për të kalu në një dokument. Edhe nga dëshira e madhe që kisha unë për të tregu se si ka qenë Lana, se sa i shëmtuar u bëhe jo, se qërë latarije, atëherë, që fridzova në momente dhe futa, i ka fol shumë gjatë, po unë gjiroj shumë edhe fos 30 sekonda. Kjo ishte historia e këti, se s'ka një, filmi nuk ndërtojt mi intervjisto, kjo pëse i keni vure. Filmi ndërtojt mi dëshmi, mi bashkëbisedim, unë nuk para i pëlqej këtu me ato mikrofonat, që a thuti, që a themur, që kërru. Deli jashtë asaj të quhet film dokumentar. Dokumentari ka disa gjini. Ka Arkival, ku është ky vjoni, historik, që është prapë ky, portret, dokumentari investigus, turistik ose natyrë. Janë gjinit të ndarët filmi dokumentar. Si që është edhe filmi fikcion, filmi artistik, komedi, dram, aksion e kështu me radhë. Për mua ka shumë rëndësi që ajo që pëthoni tani të vlej për ata që duan të bëjnë dokumentar edhe si një loj indikacioni ose disa sugjerime për shumë si ju afrojnë juve personajëve. E para punës duhet si të kryosh. Si kanë personajë të rralë, falxorët apo mjekët popullor që kryojnë në këtë dokumentar një atmosferë të ngjashme, po, të ngjashme me ato që shikojmë të koncerti apo të historiani dhe kameleonët. Lufta me armikun imaginar, shuajti mira jetë njerëzish, të tjerë u çmendën. Dhe ca të tjerë, ju kthyen fallxorëve dhe mjekve popullor. Jam duke i bërë vizitë rrobas, me që personi vet nuk vjen dot, patë me lesu se më tej pro diagnoz për doktor, po me vizitën e parë që ka bërë, kërë ka pas rezultate po tërë se 100%. Se ka e me zaj? Rakit. Du përgjigje kismet me datë 31 dhjetor. Du me ta marrë qitë mos shpet, që ka pas përmisime dhe si ka shku puna. Që s'ka për pas asë gjo, i ka që të doktori do i vartoj. Ashtë këto janë pjesë e marrëzisë që kemi ne, si, po këshu mago kanë gjithë botën, po ne kemi qikë më të kualifiku, më të, se kam edhe një 4 mago tjerë, që të i fosë me nëjë film tjetër. Më përqenë ajo që ledzimi që i ka bërë Roland Gjoza në këtë rasë, se si në momentet të tilat marrëzisë kolektive, të shqiptarve, si që ishte 97-a, shfaqen dhe këta magjistarë? Shfaqen. Janë, edhe sot ka. Se sot po... Që shkojnë sinkron me realitetin. Po rikthehen fajdexhit. Unë lexova në gazetë që njerëzit kanë fillu. Isha tek një miku im në Sarandë, e më tha, Pardjej ka marrë një shoku, tha, 50.000 euro me fajde. Tha, shësi me fajde. Që u këthujnë fajde, janë ilegal. Nuk e di që a jemi ne. Nuk e vërë. Një nga ato që më ka ngacmu më shumë për këtë film dokumentar, është i tregoj nivelin shumë të ullit kulturor i ka populli. Ne jetojmë, jemi një mas që dominon ignoranca. Me keqardhje e them këte, po e them. Lëni këto janë mase këshu, ja populli ynë, liri dashës, populli ynë këshu, këto që thonë për ca patetike, këto si kam qefë fare. Ne klasifikojme ke popujt e prapambetur pjesë një populli frustuar, 25 vjetë, i cili mas viteve 90, ranë një liri dhe së ditë kushkonte. Në më them shumë vetëve që më njanë si ato gratë me qarqaf që i futë në diskotekë, si alakatën. Do më thënë, gjithë një unë kam pjenë një kritikë shumë. Kritikë ndaj fenomeneve negative. Si kryusë, flasë. Unë kritikën e shikoj në këtë sensë, zëti Kumbaro, që ju jeni aty ku ndodhë pikërisht një realitetit tjilë absurd. Pra, nuk është e thënë që të thuash fjalë kritike, por që të japësh në pasqyrë... Bësh detyre kinemas të shkryesh në mënyrë vizive, thuaj, dhe ka thënë Rene Kleri. Dua të di, personajin e Sudes, ju e keni ndjekur gjatë gjithë ngritjes dhe rënjes së saj? Se ne shikon një pjesë aty, nuk e di me Suden, sepse është me gjithme për të artë keqë, se është femër, në ratë parë. Po qofte dhe Gjaferin? Suden e u kriju si firmër në tjere në 94. Në atë kosë kisha asë që kërë, asë tatime, asë gjë, asë që dhe një biznes i lirë,
Por mu gabimi kryesor e ka qeveria që i lejoi këto fenomene të shpërndahen. Dhe morën nga 95, 96 ato mbushën gjithë tregun rentier ose piramidal. Ju e dinit ku do shkonin këto firma, çfarë fundi do të kishit, kishit një ndjeshmëri tjetër, shikonit njerëzit, domethënë çfarë ju mbante hap pas hapi për ta ndjekur si kronikan këtë situatë. Unë kam shumë materiale të zhvilluara në vite keq për popullin tim, ku rritem mbrapa dy në hekurave, ke vefa për shkakun të lyme me graso, që mos prekshin hekurat me dorë, ishte një tmerr i vërtet, edhe me shpresë se mos merrshin paratë e tyre. Domethënë është këtë unë nuk di si ta klasifikoj një marrëzi të tillë, por fajin kryesor e ka qeveria asaj kohe, e cila heshti. Sepse s'ka mundësi të kujtosh prallën e Pinokut, që i thotë dhe pra mbill një flori këtu, se nesër ke dy. Kjo ishte prallë e Pinokut. Luftën gati civile të shqiptarëve, 97. Se u dhe luftën? Luftë imaginare, absurdi shqiptarë. Absurdi, është... Dua të di ku keni gjuruar. Ta themun. Absurdi është kur gjoja anormale na duket si normale. Unë kam gjeru në Rinas, në care parte ushtarake, një grabitje fabrikës mjellit që është ke unë azajre, pas të pjesa tjetër, e kam sigurur në përmjet një miku tim, se nuk kishtë të zot që të shkom dhe atje me kamera. Unë kam shumë miqë në botë, edhe njëri nga ta që kështë gjeru një film dokumentar, më ka dhenë gjithë ato materiale bruto, që si janë mjetë. Janë Ma i thaj, ke dhurat, mund t'i përdorësh si të duash. Ndërkohë, kisha gjiru disa, një 2-3 filma me një ekip të televizionit francez, janë që faqë në Francë, njëri është autopsia e diktaturës, tjetëri është Enver Hoxha, gënjeshtari i historisë, i treti, ku po shkon Shqipëri, në 97-ën, pas të është bukuroshet shqiptare, veprat më të mirat për këthyra në Francë. Janë këtu materialet për gjirimin e ardhjes e Leka Zogut dhe... I kam gjiru vetë, tha. Kam qenë në 97-ën, më thënë, vjen Leka Zogu. Për pjekjes për një grusht të eti? Ta thema, ato janë gjithë materialet mija, nuk janë. A, edhe Leka Zogu? Edhe Leka Zogu, edhe brasja ti djallit, ju vratë, Agim Gjon Pali. Në Palatin e Kongreseve, afër Palatin e Kongreseve. Në aty kam qenë prezent. Me kamera kam gjiru... Si shpjegohet që po këto materiale... që sa po përmëndëm, i kam parë të dokumentari me Vlan Shanaj, rrugët... Mi kam marë pale, po të më shiko, unë japë materiale, Elsa, kur më merë leje. Unë mërzitëm shumë kur më merë pale. Me që po flasim dhe për disa materiale që janë vërtet ekskluzive, janë... Po janë më shumë, është edhe Rapur Gjafer ekskluzive, është. Plagosja Zema e Darit, kam vrasjen e... kam reanimacion Bodyguardin e Azemit, që aty ja është interesantë, se përta marë shatë material. Ta qosh, të këshkolla e atyre që s'dëgjojnë dhe s'flasin, e t'i vesh nga i letër për para, ato e zbërthejnë se që ka thënë aji. Bëhet dokumentari. Po t'kesh material, po t'kesh dhe ide, e para e rëndësishme, qatë do me thënë ti me këtë film. Unë kërë bëjnë film, them, qatë ti them këtyre, thjesht ti tregoj. Dhe ku ti drejtojë, të mëjo? Pa, sigurisht. Pra ndaj dhe unë në këtë pjesë, në pjesën e partë të dokumentarit, një Ciceron, ka arkiv të vjetër, që ishë nga shekullu i kaluar, në mënyrë që rinia të kuptoj se si ka arë filmi i parë, ku që faqë filmi i parë, ku që faqë filmi i parë, si ka qenë gjendje e kinemave. Pjesa e dytë pa ka është ngritje filmi, sepse është e materialet që i kam përjetu të gjithë. Më duket pak e sforcuar formula që keni gjetur për ta treguar një gjetje. Historinë me në përmjet kinemas, më duket pak e sforcuar. T'jallim kritikës, merë shkruje artikull dhe më bënë mirë. Shiko, këtu duhet fut një gjë, një metodë që ka qenë dikur. Mbas çdo filmi, mbas çdo dokumentari, mlidhej kolektivi krijues dhe bënte debat me autorët. Diskutonte për vlerën... Po s'pari duhet ta shfaq një herë. Ku ta çoj këtë film? Ky film nga ka destinacionin shfaqje në televizion. Po mund bëhen një seri takimesh. Për shembull, katërin në Kamz që do ishin të interesuar ta shihnin këtë film, me që merreni me pamjet e Kamzës dikur dhe sot, dhe transformimin e madh që ka ndodhur me këtë qytet. Po të kenë dëshirë, më kanë dispozicion. Po kur s'kan dëshirë ato, se më nuk do di që më i kam, hajde më lidhur më let, të bëjmë si mirë. Po ata kanë një problem tjetër me ju. Dhe në fakt doja t'ua pyesja këtë gjë. Që ju i quani ata pushtues. Po në fakt ashtu janë. Dhe këta të rinj i quani ku ashtu pushtues. Si të kanë marrë 100.000 metra? Unë, nëna ime është me origjinë nga Tirana. Dhe ka 100.000 metra në Kamës. Unë maj letrat. A i ka bëhë vilën atë. Si të athejmë të ditu? Nuk mendoni që
ju mund të prekni edhe ndjenjat e disa njerëzve. Unë nuk mbohet vëmend fare për këtë punë. Me mënyrën se si funksionojnë gjërat. Po, mendon që më ka prek interesin tim. Ore, ta trashëgoj tokën, po të paguaj. Ç'është kjo më? Gjej vend e pushto. Unë e them kështu, bile toka i takon atij që e pushton. Dhe ne vazhdojmë me këtë logjik. Mos bish shumë tjerë tash janë fare aktual, sepse ka dhe një metodë tjetër këtu. Udhëheqësit, duke qenë se janë gjithë pushtetshëm tek ne, falin copra toke. Merret i këtë. Po ku, si e dhuroti këtë? Si merret i këtë? Kush e di? E pronar jo. Pse e dhuron? X-it apo Y-it? Janë me fakte, po ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer në studio. Janë të ardhurit nga çdo cep i Shqipërisë. Marrësia po pushtonte të gjitha qytetet e Shqipërisë. 37 28 69 në sallë më të rëmima. Shpërtheu eksodi rural. Fshati pushton qytetin. O burrat të zaptojnë toka. Ska shtetë. Gjej vend e ngulur. Zonë të pushtohen e të privatizohen, gjithfar trojesh e ndërmarjesh. Demokracia po pilte anarkin, antiligji po vepronte në dëm të pronarve, që s'po merrnin atë që ju takonte. E lam tek Kamza, tek ata të rinj që ndoshta do të prekeshin nga mënyra pra se si ju i cilësoni, si pushtues. Po pushtues janë. Po si mund të qejë unë jo pushtues, po xhirosha një film dokumentar për drejtat e njerëzit. Një nga drejtat themelore të njerëzit është. Pyetja, dakord, me që dolet këtu pra. Pyetja ime është kjo. Një dokumentarist kur trajton një subjekt, a duhet të mbajë ai parasysh një lloj etike? Po jo me ato që se njohin këtu. Etik. Ja po divi shumë tjetër konkret. Filloj të gjerë filmin Jetë e vështirë, një dokumentar që të regon se si uzina traktori, një uzin model, u shkatrua dhe u pushtua nga ardhanjakët, po i përdojrë këtë fjallë, të ardhurit. Edhe shkoj... Pra, ka brënda konotacion negativ, ardhanjak. Leta ketë mo, pëse mbe qënësurti? Jo, s'po vëtë qënësurti, ishtë po vëtë duke. Po së është duke, më kjo është... Unë do të qënësuraj në që se nuk do të da bëja farë në kërëtje. Ore, unë vi pushtoj shpinë tënde. E si duhet ju e munë? Me etik, kujdes, kjo njëri ju erdi, jo, në zuri shtëpinë. Jo, njëri që kërkon fatin e vetë në qytetë. Po, ke, në kuristerve, ha? Shkoj atje më protes punëtorës. Tani, kjo është një realitet. Po, për realitet. Se nuk them tash që më ta luftojmë që mos ketë çu budolliqesh. Kishin zën repartin e modelimit. Po. Punëtorët rrishin jashtë. Na kanë zën vend e punës. Se është këtu përzihet, pra ajo që them un maska e teatrit ka dy, njëra që qesh, tjetra që qan. Edhe ne kështu po na shkon jeta. Ne po mësohemi me absurdin, nuk na bëjmë përshtypje fare budolliqet. Na duket normale, ja gjëja normale. Shkojmë aty gjej një familje tjetër. Kjo magazina helmeve. Aty ishin fuqit me helmet. E bëj problem, vjen një grup njerëzish nga Ministria e Mjedisit. E i thëshin asajtë, mos ik nga këto se do helmosh fmit. Asë kam ku shkojon. Më kam lënë shpinë ke firmat piramidale. Orë, në më në e kupton që a i ti ke do e jom. Ajo duhesh e përzon me policë. E këshu ishin zënë të gjitha, repart me 300 torno, e mërshin tornon, i iqin fjet e bakrit, elektromotorit, për të ashtë, edhe torno të dilë jashtë përdorimit. Nuk e di që a etike duhet përdor me këtë lojë. Vandal, shkëta e vandal më, nuk është etike. Unë me këto njërës, kushtë të le në botë këshu me? Po në botë nuk le në të bishë buris makinës, e më shqetson mu. Në gretej në dytë natës, se qka një, se këta ka dalë teoria e koncesionit, se u revoltova dhe shkova të ankohe. Në dytë natës, një zhurmë të mërshme, para poshtë penxheres time, si ma trafik, po imagino dy e natës, ishin punëtorët e pastrimit që fryshin gjethet me një si pompa. Ajo bëjde një zhurmë të latarshme. I thashëm, kush është drejtori këtu? Ka ikë drejtori, ku ka ikë? Ka punë tjera. Ku është kënë inxhinjere këtu? Doli që ishte një italian që ka marrë me koncesion. Po i në Roma, apo në Itali nuk e bën këtë, se e kapin. Tek ne është, se që të rikë, po së shqytet i pasër kë.
Kjo është vërejti që i bëjun edhe Erion Veli, sepse do të disiplinoj të njërës. Në dy të natës, në bëhet zimi regullisht, po në lullin mënë, anormalitet total. Mi po gjysma e popullatës proteston, gjysma jo. Ne nuk e di. Sa ju ka ndimuar kamera juaj digitale? Sa e favorshme ka qënë përdorimi i një teknologjie të tilë në gjërimin e jetës? Kylloj filmi duhesh e gjëru me kamera ndorë, për mu. Mi po teknika që kisha unë, nuk me ajep të këtë favorë. Droni duhet përdojrë sa më pak. Unë kam përdojrë qik me të pri. Falem dhe rejshma kujtuat. Jo, me gjithme, në të theme, the vedhe i di unë, shiko, unë kur shofi film, unë shofi vetëm anët negativ, ku kam gabu. Njeri unë mëson dheri në fund tjetës. Edhe ato filmat tonë, dikur shumë, nuk kam pas asë dronë, asë këshur, në i helikopter, në i herë, edhe kranë, kranë ose panoramë, edhe filmat e vjetër italianë. Më fa diçka të bukur në kronikën televizive që organizuam. Nuk mund ta hedhësh syrin qjellë. Pra droni është një... Po sigurisht, prezenca është bën prezencë mu teknikën. Prezencë të teknikës e dëmëtonë, çdo lloj filmi, qoftë kjo dokumentar, kronikal, reportaj, apo film artistik. Sa më pak tjetë prezencë, qoftë edhe kjo mikrofoni që është këtu, duhet të maskohet, në mënyrë që mos të rikë vëmëndin e spektatorit. Juve nuk ju bjenë sy, se jeni me njërë të zesë, kurse të kun dalohet, edhe i thotë, që mikrofoni është këtë, pse? Prezenca e teknikës pra duhet shmangur... Sa më shumë. Sa më shumë tjetë mundu. Po prezenca e vetë regjizorit nga pas. Jo, filmi ka disa komponent. Po të bini shumë. Ka qenë një film sovjetik, Shtektojnë krilat. Në pëlqeu shumë të gjithë. Një film, që në undaluo pasta e film, për arsye se ishte dehorizimi. Në kohën e viteve 50, në kinemat e Tiranës, që rregullon dhe një film i tjil. A i kishte një kamera perfekte. Mi po që ndodhi? Gjithën, a qëfar fotografie, qëfar kamere ishte. Op, u shkput komponenti. Në momenti që ti shkput komponentin nga të tjerët, filmit që donë. Indishni punët e studentve? Kur më ftojnë ndjek, ka filma që më bëjmë pashkët të kames, të genti kames, më duke me aftë interesant, tentativa që kishte i për një film horror. Po, këndi, së është student? Po, mi më të ashtë trit, po femine. Po, flasë për ata që studiojnë në shkolla? Në shkolla janë. O bë gati 10 vjeçar që nuk po shikojmë element nga kinemaja. Për fatë keqë. Me gjithë dhe mu bëqevi që i letëzova sot. Si shpigoni? E pora punëzirë, talenti lindë edhe përpunohet gjatë, asaj që më një thash, përvoj. E dyta, po të bini shëmbull, se po flasë me shëmbull, por tjenë konkret. Unë kam një motor në Las Vegas, aty ishte një miku im, administratori i fakultetit filmit, edhe dega e filmit kishte 4 vjet që prodhonte vetëm skenarist. Po skenarist që licensohen më pas. A i mësonte si skenarist. Mjeshtri aktori, kamera, montaj, interpretim, se ka tjetër interpretim para kameras, nuk do kamera impostime, vendosin e zërit në gjokës, si që kemi në filmat shqiptarë. Pra një skenarist duhet njofi gjithë elementet tjerë. Gjithë elementet. Masi maron të 4 vjetë shkollën, bënde masterin. Masi bënde masterin, i epe një provim për të marrë licencën. Këtu maron i shkollë 4 vjetë, i epe mësim sa i mirë ku mbaro, a për të shirë. Dhe futet bënde televizion efekte speciale? 7 planet dronë, një plan fluturime, edhe kjo është filmi. Nuk ka arrimë, unë me mbile pata një debat me ca studenta, i thash po, kur bërë një film ti anises, se qatë do të thuash, që më duhet mos që duhet të themë, që nësi ka mesajin. Rënësi ka të që e bëjun dhe si e mendoj unë. Mi po mësem, unë është e kam gabim, po. Kinemaja është prallë, ishte që na ishte. Na ishte njëherë, op, dë gjonë tjetëri. Arse, mënyrë është e si e rëfën, duhet të rëfën, dhe pse e rëfën këtë histori? Qërë do të tregosh? Mua e që më shqetson këtu është që këto nuk lexojnë studentët. Mjaftojnë vetëm me kulturë kompjuterike. Kanë fati që dinë anglisht, i marin copy-paste, i përkthejnë, ato që din, lezojnë literaturë, sa më shumë, një regjizor i ri, student duhet lezojnë poezit e dynjas, sepse vetë kinemaja është poezi, në ratë partë. Lezojnë sa më shumë letërsi. Ju e keni praktikuar? Kur ishim të rinë, atë s'kishim pjo tjetër, ne. Pra për të hyrë një subjekti, kërkimit, paralel, që duhet bëjë një kinemas, një dokumentarist i ri, janë lezimet. Lezimet, janë dokumentat. Unë, për shumë, kur kam bërë një film dokumentar, Martirët, me skenar të Uram Butkës,
si u instalua diktatura komuniste në vitin 45, 46, 47. S'kam lënë gazetë e dokumenta asaj kohë pa lezu. Sepse janë, është ngarkohesh, mbushet regjizori. Kur kam bërë filmin koncert 36, 4 muaj kam lënë në bibliotekë. Sepse unë isha i ri, nuk e disha nëse ka vit kënë vitit 36. Aty kam pa, për shembull, kam fut batutat e mia aty, jashtë skenarit. Nga arkiva e Sajmir Kumbarës, nxjerrim këto sekuenca që tregojnë agoninë e kinostudios. Tashmë ajo quhej Alba Film Studio. Nga 680 punonjës që kishte patur në fillim, kishte katandisur në një grup të vogël, që ende se kishin braktisur gigantin që po jepte shpirt. Është një pagë e vogël për raport me çmimin, megjithatë askush nga ne nuk e refuzon. Është një pagë që e justifikon edhe mungesën e punës tonë. Më tepër është një tip asistence. Nga arkivi i televizionit nxjerrim disa imazhe të gjendjes së kinemave në vitet 1994-1995. Nuk e di pse prisja që kishit hyrë në ato skutat e kostumeve. Ku kam? Të rekuizitave. Po janë, aty janë. Aty janë. Aty janë, janë ngucur, janë gjeshur, janë shtrydur në një dhomë. Unë kam dy variante të filmit. Një variant ku janë këto që thoni ju, i kam filmu. Dhe një variant që është më i mbledhur filmi, 60 minuta. Pata frikë dhe shmës mërzit e njërzit. Rëndaj i qetha. Po unë do t'ju jap ju një variant që është i plot. Që është 1:20. Tek fundit jemi të dy dakord që ajo Ministri Kulture do të blente shumë më tepër për një muze filme. Nuk veshën, pra nuk e di. Këto kanë, shikoj, edhe sheshi, po ti vesh re, ka formën e një bunkeri, po më të hallakat. Jo, e ke bure, unë jam shumë vëzhgus, ëh. Jam mirë zgjuni, ja po them një gjë tjetër. Po, është një kupol lebut pra bunkeri. I ka, shiko, Rama e ka obsesion bunkerin. Kam qenë në ditë Francës, me te kam bërë një dokumentar, ku ai flet, ka dalë me atë skufjen që i mban kohë. Po, e kemi personazh në dokumentar. E kam personazh. Po. I thotë, unë do bëj një bunker tjetër, po unë ja qetha për ta rujt. Dhe do ta mbuloj me copa mishi dhije dhe delje. Po, pa lidhje. Pse duhet bëj bunker tjetër me copa mishi? Nuk e kuptoj. A mund të ketë një kthim mbrapa për kinostudio, që ajo vërtet bëhet muze? Që ai projekt i realizuar për një 4 vjeçar dhe gati në finalizim të tij, qëndron Ministri i Kulturës. 600 milion lekë janë dhënë për t'u vënë. A mund të ketë një kthim mbrapa pra? Po nuk është vullneti jo, ne s'mund jemi të pafuqishëm, kjo është vullneti i qeverisë këto 4 vjet. Edhe do ketë shumë më tepër interes ta bëj një muze. Imagjino tash, ta shohësh Kadir Roshin, Nain Frashërin, gjithë këto, të ndërtosh her pas here i ndron. E dyta, të vesh ekrane, të shfaqësh fragmente nga filma artistik dhe dokumentar, makina ti restaurosh. Zoti Ndroqi në një xhirim që i pa ta bërë unë deklaroi që unë po të më japin këto makina, unë i restauroj. I restauroj të gratis me shpenzimet e veta. Mi po nuk ka asnjë interes, më nuk. Shiko, po të themi gjë. Më fal. Zoti Kumbaro, më ka bërë përshtypje që ndërsa punoja një emision për Viktor Gjikën, shkoj në arkiv të filmit dhe të shoh dosjen e tij, çfarë përmban dosja e tij, një nga regjisorët më të mëdhenj shqiptar, pra. Zero dokument. Unë edhe u gjeta varasisht kinoprovet pra, e mija. Pra, mungesa e një muzeu, filmi ka varfëruar dhe pasurit të tjera që kanë vlerë të dokumentimit. Dole këtë trashëgimia kulturore. Pse e ka bërë, nga unë isa unë të bëj këtë film. Në hyrjet kinostudios ka qenë një plak. Ku thonte? Më 10 korrikime janë 152 e kam përdorë në film. E ke parasysh, po zgjatem se na del sekreti për atë publikut se shohin filmin. E gjej këtë plak të hedhur si rraqe në një nga magazinat e kinostudios. Ma thot një punonjës, e ke atje plaka, thot. Plaka kishte dy anë. Në njërën anë shkruaj që kjo vepre planit parë u ndërtua mendimin e lavdishmet të bashkimit sovjetik, është ndërtu brënda një viti. Po, përse kjo është një dëshmi, pjesë e trashëgimisë kulturore, ti mere dhe vendose. Do më thënë, një mos kokçarje, indiferencë, totale. Iku kjo, shkoj tek xhamia që du të bëj një film me këtë temë. Xhamia e Tembeut, djalit të Mulla Beut, pak histori po tregojmë, ka në hyrje të saj dy varre. Po. Unë kam gjetë arasi në shpi një kartolin të vjetër,
ku edhe vari e Temit, edhe vari i Belkizës, shoqes e Temit, ishin të kompletuar. Sot, ky varr është gjysmë, është një gjysmë varri. Edhe unë u vura në kërkim të gjej gjysmën e varrit, në kërkim të gjysmës së varrit. Shkoj e interesohem nga komuniteti musliman, është monument kulture i kategorisë parë. Dhe më thonë këto të komunitetit se vëllai nuk e dim ku ka shku, tha. Si nuk e dini? O, për thotë, e kemër, e ke filmi, kush, balë për balë, vari i pashajt. Dhe si vari i pashajt? Po, kush ka qenë skenograf aty në film? Namik Prizreni. Shkoj të akoj namikun, e kam gjirume, o? Namik, ku kanë shku gurt e varit? Dhe pse janë marë? I marëm, tha, për të qenë sa ma autentik shkullet monumenti kulturës, për të vodje. Po, pasaj, e qumë muze. Me zi bëra lutje që të më lejonin të hynë në fond poshtë, më dhanë lejen mas 10 ditësh. Ndërkohë që të verifikoj që me gjithmen mund të gjejat atë gurin e madhë që vetë ke koka e varit, mora një përkthyse të osmanishtes. Ajo e lezoj këtu pushon Belkiz e tjere, tjere si majmë ndërgjës e shta ajo. E fusë në fond. Mi po të kjithë ka kishtë aqë shumë gur varit dhe ishin aqë të rëndë sa jo unë, po dhe ishin 4 bura, 5 bura televizion. Se do ishte e bukur që këtë pun do e të bëjë Ministria ose Institutin Monumenteve, nuk e di kush e ka në t'i marja të gurët që janë edhe, t'i vendosit në vëndin që kanë qenë në vit, deri në vitin 78. Shri që ka këtu materiale, për këtë duhet bëjë një student të kërkoj, të kërmoj ti të vëzhgus. Dhe ka shumë mundësi sepse vetë televizioni është një burim i fuqishëm, informacioni dhe dokumentacioni. Mund ndërtosh qërë duesh, vetëm ka televizioni mund të marrësh njarje. Ka në një sekret për të shmangur sentimentalizmin, për të shmangur atë që shitet lirë në ekran? Mund të shitet lirë në ekran? Me këtë loj ushqimi, pa i qëjmë artistik që jabe me telenovelat, me teledramat, me këtë, po formohet në cashije, që dhe ne do të ju, si dhe mos të rritë, do i paguni shtrejtë. Kjo është popull më shumë se kushdo që ka nevojë për edukim, për mua. Nuk krasohemi ne me popuj të civilizuar, që se kanë kalu këtë kalvarin komunist. Dhe më thënë, jemi qikë problematik. Sidomos pëlqejmë shumë të shumëtuarën. Ajo nga po më shtypje. Vulgaria, kjo është, duhet në luë seriozisht, nuk ka një komision, i quajtë komisioni i medjave dhe i edukimit në kuvendin popullorë. A i duhet në dyrhy fuqishëm për të ndalu vulgarizmat në televizion. Ta që tje e kupton se për qine kanë fjallën. Shoqata e kinazëve, shoqatat e kinazëve, kam protestuar dhëri tani vetëm për të ardhura që duhet marrë nga të dritat e autorit. As njerë nuk e kam partë protestojnë për një kinema, pse shkatërohet një kinema, pse nuk ngrijet një kinema, pse nuk kryohen hapsira që të rinjë, pra që pëthonë ju të kenë kontakt me të bugurën. Kjo shumë e drejtë dhe pytje me vënd. Këtu e në kryu shoqata për të zjedhë në jantarë bordi, që të kenë mundësi të prekin e i budget. Po kur do ndryshoj kjo? Kur do ndryshoj, kur ndryshoj ligji. Unë bordin e i erë bordin, po të ishte në dorën time, sot kemi kaqë shumë mjetë e komunikimi dhe njohje me skenarist, profesionist, profesionalit, dhe më thonë, sa skur si kemi pas, se mund bësh antarë bordi një të CNC-s, franceze, një italian, një grek, një gjerman. Po pse nuk kemi njerës në? Po nuk e kemi pra dëshise, apo flasin për të meta, për të rritësitësin e filmit. Njerës që nuk shikojnë interesin e ngusht, nuk e kemi këta njerës? Kam qenë unë bord të kur, mi po më të e përbëra në miqë se sa miqë, atërë të shpëse t'jem. Unë kam, po, kam mundësi të ashtë, duke qenë në këshilin drejtu së radio televizionit, i kam thënë dhe drejtorit për gjithëshëm, të ndimojmë projektet që vinë nga qendra që kanë vlera. Dhe këto projekte që kanë vlera, nuk imi ne që i përsaktonë bordi i qendrës kombëtare të kinematografisë. Bir rastin, nuk gabova që ja dhash Gentian Koçit. Gentia Koçi bërë dhe... Po, filmit i parë, i gjatë do tjetë në... Në Sarajevo, në kompeticion, po është sukses i madhë të marrësh pjesë në kompeticion. 12 filma, se marrën pjesë, nuk janë 200 filma. Në më thënë, a i të regon që është djallë me stofë. Shë që nuk është fare e vërtetje, nuk kanë dalë. Ka njërës që duan kineman, që studiojnë,
që kanë kontakte, ato po duhen dimun, duhen për kra. Edhe televizioni publik shqiptar i dha 30 milion lekë. Tirana do të ketë një kinemata një afër. E keni dëgjuar, besoj. Jo, kinemaja e Laprakës. Kam luftuar shumë. Por do të dhe një sugjerim? Që, por nuk më na pyet njëri më, që të bëhet një kinema në qendër të Tiranës, siç ishte kinema Dajti, për të ishte për sinefil, quhen ato. Pra njerëzit që duan kinema autor. Në mes të Strasburgut, kinema Odisea është e stilit komplet klasik, që të faqë vetëm filma autor, filma do më që kanë vlera të veçanta, nuk janë filma për spektator. Po, si janë filma për urës. Si janë filmi për urës. Unë kam shku një dy herë, kam që faqë filmi Vdekja e Kalit dhe koncertit, dhe Ne dhe Lenini. Sal, publiko shumë i zgjedhur, jashtë zakonisht i zgjedhur. Më thoni dy gjëra që ndoshta kryetari i bashkisë mund t'i mbajë parasysh. Kryetari i bashkisë po të thrasë një grup pune, e të marri mendime, se nuk, a i nuk i di gjitha, dhe s'ka vaj, s'ka se i di. E thotë, si mendoni të bëjmë kinema të bëjmë kinema Laprakën, të bëjmë në këtë stil të kinema Odiseas. Nuk do ketë spektator, por ama do të kultivoj shije. Ato pak njerë si do shkojnë, ato do jenë të përhershëm. Ka i kafene ato i që pinë i kafene i gjë, nuk ka filma amerikane, filma komercial, ka filma vetëm me vlera, filma autor. Kështë që i shala, i shko dhe dëgjone i kryetari bashkis, këtë edhe ju thret juve, që marrë një mendim. Kur përmendëm në fillim fare, më thënë këtë frymën kritike, që e kam ndeshur të koncerti dhe të historiani dhe kameleoni, është një frymë kritike që drejtohet veçanërisht ndaj ignorancës, ndaj abuzimit me pushtetin, ndaj mediokritetit, sot e kësaj dite. Është një smundje që nuk përshërohet dot. Unë i them, babzi, a ke qenë ke Tegu, super vila, unë i kam pa ato vetëm Beverly Hills, se kam qenë, ose po të shkosh në Las Vegas, i ke vilat, ato që kam para, po që a bojët kërë, ne jemi i populli varfër, modest, pa në i tradit, të ashtë ti djelë dole nga komunizmi me fëshfëshe dhe me këpucë lukur deri, edhe Befas na u gdhive milioner, e thotë Zvajku, shumë bukur, nuk bëhesh milioner, po skalove në përmjet krimit. Fishta e ka tjetërsoj, thotë, puno me jetue, vidhë me u pasunue. Zoti Kumbaro, cila është sekuenca juaj më e dashur nga jo që i keni dhënë kinemas, nga jo që keni dhënë kinemas? Në shqitë, unë kam 12 filma, kërsa e kam dajë. Jo, dua të rrimë prapë në këtë diskutim që kemi. Pra që ju keni dashur të ruani pikërish pra këtë frymë, këtë godinje. Kisha një episod në filmin që ju ka përqy, Historiani dhe Kameleonët. Në finalen e filmi, finalja s'ka qena shu. Muaj më duket një film pa filim dhe pa fund. Pa pra se fundi u prish. E prishin. Jo për këta arsye, po më duket një gjë në rrjedh. Pra, është një ose është janë personazhe aktuale. Një jetë e kapur në rrjedh. Jo, po janë sot, unë prandaj e bërë filmin sepse këto personazhe i kemi sot ne. I kemi mes nesh. Po, dhe kjo sekuencë e dashur është kjo film. Kjo sekuencë më ka dhim në shpirt që më hoqën atë një dhe një ke koncert 36, po kjo ishte më e fortë sepse të gjitha personazhet që ti u pushtohet Shqipëria nga Italia, që ti gjenin, që të bëheshin prapë me Italinë, Hynburg, vetë Burgosen. Vetë Burgosën... Një mrekullueshëm personazhi që kërkon të Hynburg. Gjithë Hynburg, edhe mbyllën kështu dhe hudhin dhe Chelsea-n. Shko, është e filmin Fotoçami. A i kapin nën tekstin e filmit. Tha, me qënë talet e i tha? Më thërët Viktor Gjika, në vjes past. Tha, sa mirë në ka hapë telashe. I që shpit finalen e filmit. Kam shku në Delvin, kam gjiru finale tjetër, me atë portret në Zogut Gjoja, pa e do pësoj shumë filmin. Kur është faj filmi, për herë të parë, në Kino Studio, ka qenë suksesi mëj madhë se koncert 36. Por, hiqit sopë këtu. Ka diçka që ju frikëson në këtë moment jetës? Qa të frikëson? Ko e një frikën? As një le frikë? Ja. Nuk, që kjo frika nuk është pa mundshurit. është mundshurit, kesh dhe të ruë, është kesh frikë. Jo gjithë shka duhet dalë këshu me shpatë në Skënderbeu. Në shofë ca analistë, ose janë të paguet prosit nga ato që shajnë, që a themë, si ka mundësi dheri këtu? Keni një kuptim për jetën në të moment? Frik jo, një kuptim. Jo, e para punës më vjek keqë që po plakem. Dheri dje keni më uarë? Jo, pëska është mosha. Shofë. Po. Shofë vetën. Zotit i heqë të gjitha, një nga një, sytë, flokët,
dhëmbët, fuqinë, një gjë s'ta heq. Dëshirën. Dëshirën të shoqëron deri në fund, deri në barr. Faleminderit shumë. Ju urojmë gjithëve natën e mirë.